Ministri i Punëve të Brendshme Sander Lesha e shprehet i bindur se autorët e grabitjes së 5.7 milion eurove në Rinas do të arrestohen shumë shpejt. I ftuar në studion e emisionit Repolitix në Report Televizion përballë gazetarit Denis Minga, ministri Lesha i vlerësoi me nota maksimale punën e bërë nga policia për grabitjen në Rinas, ndërsa ashtu edhe një herë se koncesionari dështoi. Dhe në kushtet kur siguria në aeroportin e Rinas i u cënua, ministri Lesha i tha se policia e shtetit u detyrua të mos zbatojë më marrëveshje me koncesionarin, duke marrë në dorë sigurinë e brendshme të aeroportit, që deri para grabitjes ishte detyrë policisë private nga koncesionari. Unë jam besimplot që ngjarja do të zbardhet e para. Kjo është e puna, që të zbardhet kush janë autorët e ngjarjes. Po. Dhe pastaj hapat tjerë, arrestimi i tyre, rikuperimi i parave është një proces i cili do të po. Për këtë nuk mund të them. S'mund të them do të se para ndoshta janë ndjekur. Po spekuloj, më falni, po thjesht nuk mund të bëj parashikime, por di që niveli i provave të grumbulluara në vend ngjarje, prova materiale të grumbulluara është i atill saqë e bën suksesin real. Unë kam notën maksimale për policinë e shtetit në këtë rast. Sa i përket hetimeve, ministri Lesha tha se i duhet lënë në dorë organeve që po hetojnë, duke thënë se do të jenë pikërisht këto hetime që do të saktësojnë nëse Admir Murataj është vrarë nga policia apo jo. Megjithatë, Lesha i tha se nuk beson që të kenë qenë antarët e bandës ata që vranë kreun e grupit. Kureshtja ime adresohet ndërtime tjera jo për ditur se çfarë ndodhë në dosit e jetimit. Po. Sa i përket sa i vrasis, nuk mund ju them se kush e ka vrarë. Kanë dalur mjaft që ja kanë zbuluar. Po. Me të madhe, dela i, si i them ati, Haxhi Mileti, që dela thot e ka vrarë kjo, e vrau ky. Kjo është i qështë të dalin nga jetimit, dhe është pak e rëndësishme është kjo. Jo, është... Në mënyrë, në arsytim, bëk kushdo pasaj, në arsytimi im, arsytimi im, i pabazuar në fakte, është që them nuk ka arsye që shefin e bandës të avrasin shokët e ti në aksion e sipër. Ministri Brendshëm ju përgjigj në distancë dhe presidentit Meta, i cili nuk dekretoi ligjin për vetingun në policinë e shtetit. Ju e... Nuk janë në argumenta ligjor? Janë argumenta presidencial, mjaft interesant, por jo ligjor. To janë argumenta të gjetur. Të gjetur. Sepse nuk ka ndryshuar asgjë në thelbin e vetë. Sa i përket vendimit të Holandës për mocionin e rikthimit të vizave me Shqipërinë, Lesha i tha se kërkesa e parlamentit të Holandës është edhe vetë kundër qëndrimit që ka qeveria holandeze.